Në Gramsh, kryeministri Sali Berisha garantoi qytetarët se gjatë mandatit të ri në këtë zonë do të fillojnë projekte të mëdha. Berisha kujtoi investimet për këtë rreth, të cilat sikurse tha, janë 6.8 herë më të larta sesa gjatë qeverisjes socialiste. Investime këto që bën të mundur ndërtimin e rrugëve, shkollave apo ushqyesave të rinj. Kryeministri tha se brenda 4 viteve që vijnë, për banorët e Gramshit sikundër për gjithë Shqipërinë, do të realizohet objektivi për ujë pa ndërprerje në shtëpitë shqiptarëve. Ne ja dolëm të rrisim 50-70% pensione për pensionistët e qytetit të Gramshit. Ne dyfishuam rrogat e infermierëve që 4 vite më parë merrin gjithsej 150.000 lekë të vjetra. Mësuesit e fëmijëve tuaj, mësuesit e mbarë Shqipërisë, marrin një rrogë 2 herë më të lartë se 4 vite më parë. Në 4 vite, me fondin e ndihmës ekonomike e rritëm nga 7 miliardë në 13.9 miliardë. Duke renditur këto si fakte, për para qytetarëve në shesh, kryeministri tha se mandati 2009-2013 do të cilë rritjen më të madhe të rogave dhe pensioneve. Vetëm këto 4 vjetë, Shqipëria ka rritur tarrat për frymë nga 2.300 dolarë në 4.200 dolarë. Dhe unë zëmarë këtu, para jush në këtë shqiptari, se të bojnë qdo gjë për shpërndarjen e ndershme të këtyre tarrave, duke respektuar lirit më të mëdha ekonomike, do bëj rritjen më të fuqishme të rrogave të pensioneve se çdo vend tjetër. Programi i demokratëve parashikon punësim si objektiv kryesor. Në Gramsh do të zbatohen projekte që do të bëjnë të mundur punësimin e mira qytetarëve. Unë ju garantoj ju se 4 vitet që vijnë vetëm në hidrocentralin e Banjës dhe hidrocentralin e tjera të Kaskadës dhe Vollit do punësohen rreth 7.000 punonjës. Duke shpallur në Gramsh programin e demokratëve si në çdo takim tjetër me qytetarë në shesh, kryeministri u bëri thirrje atyre të votojnë projektin evropian të demokratëve. Një thirrje kjo për të gjithë shqiptarët pa dallim bindje e partiake. Për të gjithë socialistët dhe antarët e partive tjera, për të gjithë gamshotët dhe gamshotët pa parti, mos harroni se Edi Rama në parlamentin shqiptar votoi kundër koncesionit të Kaskadës së Devollit, kundër të gjitha koncesioneve, kundër rritjes rrogave, votoj kundër rritjes pensioneve. Dhe tani, në muaj prill, kur ne kishim parashikuar rritjen me të madhe të tyre, në një rast unik dhe pa precedent, Edi Rama, që me grupin e vetë drejtues, ka rrogën miliona lek, kërkon të mos lisja rrogat tuja, kërkon të mos lisja pensionet tuja. Natyrisht, unë ju dëgjoj ju, unë merrem me interesat tuja. Ky rreth do t'jetë krejt tjetër nga Gramshi sotëm. Do t'jetë një rreth evropian, sikur dhe Shqipëria do jetë Shqipëri evropiane. Shqipëria po ndryshon, është një rrugë që në rështon, është një ëndër që në fton, është për ëndër që premton, është një kom që sot me son, është një rrugë që në bashkon, është një ëndër që në fton. Bravo.
kostumin zyrtar dhe pa fjalimin që kërkon agjenda zgjedhore, kurë ministri sërish është gjendur me stërinjve. Ka zgjedhur për këtë një nga baret më të frekuentuara nga të rinjë në Tiranë për një bisedë të hapur dhe pa doreza me ta. Programi i Partisë Demokratike parashë objektiva ambicioz që u japin të rive mundësi punësimi dhe shkollimi. Këtu përfshihen kushtet me standardet më të mira europiane, mundësi studimi për çdo të ri si brenda ashtu dhe jashtë vendit, si dhe lëvizje pa viza brenda vitit të parë të mandatit të dytë. Kryeministri ka ftuar të rinjtë të japin sugjerimet e tyre në këtë drejtim, si një kontribut për të realizuar në kohë dhe me cilësi gjithçka shkruhet në programin e ri qeverisës. Të gjithë bashkoni dhe jemi bashkuar. Vitore, vitore!